Kemi artë të shmimi Best Pop. Për t'i tregu nominimet edhe për t'a ndo shmimi, neftojmë këngëtoren dhe modelen Gjuli. Përshëndes të gjithëve, ti ndjekim nominimet. Best Pop. Bravo. Kështu që fitues është Adriani dhe Florian. Më falënderit shumë. Do të më bini një gaj për birë, ndoshta isha kon pak më i madh, më i lartë. Shumë falënderit, definitivisht kënaqësia më e madhe e artistit kur puna e ti ka sukses. Mbaron me sukses, po puna jo nuk ish pas sukses në këtë moment nëse nuk ish ekzistu Intermedia. Pra falënderit shumë të madh. Falënderit. Për çmimin Best Video, nuk i takon dikuj tjetër për me dal me e dhanë këshmim, me i tregu nominimet edhe me dorzu këshmim, përveç se moderatorve të dy edicioneve të kaluar të Zhurma Show, ata janë burë grua Neimi dhe Mirja, i ftojmë në skenë. Shpresoj se keni kalu mirë deri në këto momente, në Zhurma Show 2013, apo jo? Jo dini që nuk flasë shumë, pregatituni për një 40 minuta e maj, kështu? Mirja ka folë ma herët, edhe bolë fletë të shpia. Unë ju përgëzoj edhe ju uroj të gjithve juve artist, që përmbushni gjitha segmentet artistike ti veni në gjuhën që ju veproni e performoni. E dëgjova më herët Valonin, Valoni dhe Sasa, ju përgëzoj për udhëheqjen. Faleminderit. Ha, nuk e kuptoj hip hop. Në realitet Valon edhe unë goxha shtire kuptoj për rapin. Me përkthy mas miri ka fillu me rap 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 dhe u bo rap rap. Edhe kjo hip hop, unë e kuptoj në gjuhën tonë, masit hipsh, veç banja hop, edhe ke kry. E R&B, këta reperat, kur su mjaftun me rep, R&B e kini patashi step dapa, po kështu, ata ja fillun me ram bam, ram bam, ram bam R&B. Unë i përgëzoj e pashem si kreshen një super inteligent, e ju pashtë të gjithve, mos me zgjatë, ne kemi dalë këtu për të nda çmimin Best All, më i miri në të gjitha komponentet. Karu! Kush? Nominimet! I presim në nominimet. Best Video. Best Video. Që të fatë e komune? Për shembull, Adelina Tahiri nuk bën kongë më të bukur të vitit që me ardhë me puthunë një hëndë skjenë tu. Qmimin Best All, më i mirë në të gjitha komponentet, Best Video, a? Mos më thuaj. Kjo zemër vetën ty, ty të do, ty të do. Ha ha ha!
Shumë, shumë, shumë falënderit Pixporit produksionit edhe spektaklit Zhurma Show që na ka vlerësu projektin ton, videoklipin ton. Si që thash edhe më herë, definitivi suksesi më i madh i artistit o kur e shef projektin e vetë që vlerësohet. Vetëm e di një gjë që çdo artist këtu që është mes neve dhe ato që nuk janë prezent që e ka dhënë maksimumin e vetë për projektin e vetë. Dhe për atë këtë çmim e kisha ndarë me çdo artist që këtu sonte. Shumë, shumë falënderit edhe njërë. Shumë falënderit Intermedias, Floriani Vogël, një talent që brenda natës i bëri krejt zemrat për vete, definitivisht. Faleminderit shumë, ju dua gjithëve. 8 kalum. Po, e kena knaqësin si pas ritualit të Zhurma Show këtë vit edhe tash përblem fitusin si fitus vit dhe edicionit fundit në vitit 2013. E veçanta këtij vitit është se është edhe 10 vjetori i është ditëlindja e Zhurma Show Award. Edhe vërejt, si pas atmosferës organizimit vërejt që është 10 vjetori edhe më vjen mirë që jena sonte këtu. Florian, në si zakonisht shumë pak folja dhe kështë që... Ti ki qe veç femna me putë, me përqof. Po së shkeq. Okay. Kalo është të bukur. Atër afër me e kam edhe fitues e vitit kalum, ku normal si që do tradita këtë vit ndon edhe çmimin, ndon edhe çmimin e fituesit për këtë vit. Si ka lutsonte edhe çfarë ndjenjë është me ndon çmimin kryesor? Po ishim ti për të nderu me këtë punë, me përgjithësit që ndodhet me Zhurma Show Award, se Pixpori duke fillu për fitores tonë vitit kaluar, edicionin 9, edhe tani duke edhe në çmimin më transishme në adhin prapë është një ndjen tjepër e veçan, është nder, është për neve shumë nder, edhe lirish me më thonë që kjo vit spektakli më ka befasu, ka qenë shumë profi organizum në çdo aspekt, si në hyrje, si në start, deri në fund. Po normal kush ju ka prit të dera? Definitish, ma ke marë fjallën prej gojës. Florian, si kalove sonte? U konë shumë mirë, anë ju më knaqë për veqe, kujdi. A është, a ke mirë me japë shmim, se i në mësu veç me marë i shmime, a ke mirë me japë këtë herë shmime? Jo, s'ka lidhë, ndesh me marë, ndesh me japë, është një saj, kujdi, për mu një saj është. Atër, ne, a keni bo nëj plan, nëj bashkëpunim tjetër, nëj kong tjetër, nëj hit tjetër, që me rëmbi vitin tjetër ju prapë shmimin? Po, kena shumë plane, një prej planeve tona në të orme, në shka një kong edhe solo, në fakt kena tre projekte, po duetin e kena lënë pak më vonë. Më duke që ishte pak është moment i bukur që me tregu Florianin në një dritë edhe më ndryshe, jo vetëm me duet me Adrianin. Jena të fokusum për momentin derin maksimum për këtë projekt, për kënga e tje, por solëm profi që duhet me dalë, njësë edhe projekti jam. Edhe para viti tri ani dikun edhe duetin a dalë. Apo mirë një vesh mirë me zvetja, mos po keni konflikte në herë? Jo, deri ta shqyqyrë s'kena pas konflikte, kena pas gjerë mirë kuptim për qëtë sen. Êshtë i dëgjushëm, është i zgjut, gjithaj ka. Në shkolla, e i dëgjushëm? Po, njëjtë edhe në shkollë, në saj, në gjithë shkam bërë. Unë i falenderoj shumë, edhe në qëfëse këni diçka me shtu për fond, ose mi falenderu dikë? Për falenderim, një falenderoj Pixpori normal përgjithësit produksionit të Ziko, për spektaklin që ka organizu në mënyrën më shumë profesionale, është, si që e di unë, është spektakli edicioni 10 dhe ju uroj edhe 100 tjera, do me thënë, vit për vit jetë edhe më i sukseshëm, edhe më i sukseshëm, edhe di që nëse punojat edhe më mirë, dhe jetë edhe më i sukseshëm.
Florian, diçka për fund? Pa e dini që së voli anë shumë, anë voli shumë pak, i kësha përshëndit Kate, ata që në shikojnë qëta shë, ata së po di. Faleminderit shumë, suksese. Faleminderit shumë. Best Dance. Best Dance fitues i kësaj mbrëmje është Adrian Gogja. Faleminderit stafit të Zhurma Show që na dhan vlerësimin e këtij çmimi të bukur. Ju uroj të keni një natë bukur edhe ne gjithë. Faleminderit. Best song. Shkojmë me best song Adrian Gogja. Faleminderit që më ke prit as pak këtë çmim, sidomos pas çmimit e parë. Normale, po sidoqoftë, ti je shumë konkurrencë ndërmjet krejt këto hite që i dëgjuat tani. Nominim është për një me një sen i madh edhe lirishme me thonë që këtë çmim e kisha nda me krejt ato hite që i pat aty në nominim. Faleminderit shumë edhe njerë për vlerësimin të Zhurma Show. Faleminderit për forcat nga Intermedia që e kanë dhënë maksimumin e vetë për këtë video, por para gjithave normal kënga e ka bot vetën. Faleminderit shumë edhe njerë. Faleminderit për vlerësimin.